Arshyky arkivala ashtu mu dok mu. Krenar që të patëm o trim, o biri yn, a dheun e mbrojte për liri u flijove, të kujtojnë me mal nëna e babaj. Tek palati i rinis ose te banesa të bërë ramit. Kryetara ka nai reagim. Këtu kalojnë qytetar, kalojnë fmi. Pasa ne kemi gjunga thjesë me njerëzit që kalojnë. Te për të marrë. Ai arkivoli bashkë ngjyrën e bukur e kishun në njerëz kon poshtë si arkivoli. Po besoj se tashmë e keni pa që jam të shku pothuajse në secilin cep të Prishtinës për me i pa hapësirat publike, gjendjen e tyre. Kom vendos o kom e pastru Prishtinën ose nuk i thon vetit kurrë hes. Edhe deri sa të reagojnë komuna, nuk komundal të i vizitu këto vende. Sot kom vendos me artë tek palati i rinis, më konkretisht të banesat, cilat njihen si bërë e ramiz. Edhe bashkë kena me po gjendjen poshtë shkallve, punimet cilat kanë fillu ka gjamati edhe nuk është të bo kur gjohis tek shkallt. E janë i bashkë me njëve. Ishala edhe mu i me kalu se ku ka gjendjet merë. Si gjithmonë, nësë pothuajse në secilin cep të Prishtinës. Përveç që kockat nuk qenë kanë regullu, mbrapa pushien edhe plakat e vjetra që janë hek prej këtuhit, ku kanë thyme edhe nuk janë pastru prej personave cilët sigurisht e kanë fitu nëjë tender për me regullu këtë pjesë këtu. Përveç plakave jam të po edhe stereopol cilat janë të gjujnë. Veç pak se shtu paska dhe dishka. A, shiky arkivola ashtu mu dok mu. Ishtë munduna me ngre pak se shtu po shkrum dishka. Krenar që të patëm o trim, o biri yn, a dheun e mbrojte për liri u flijove, të kujtojnë me mal nëna e babaj. Gruaja e fëmijët, motrat e vëllezrit, o byri ynë, trim me fletë. E të mërshme shkjo. E frikshme. Do me thanë, kjo arkivol gjindet mu në mes të këpalat i rinis ose të banesat bërë ramit. Kryetara ka nai reagim. Këtu kalojnë qytetar, kalojnë fmi. Qysh mundet me u leju një arkivol me u vendos mu në mes të ndërtesës? Unë u të me rova për veti, nuk e di qytetarë që kanë kalu kënej që kanë përjetu këta edhe për du me e pyt nëj qytetarë këtu që është puna me këtë arkival këtu. U pak për që të gjendjen qëtu që sa mui është edhe për që të gjendja kështu? Kjo gjendje është qështu kë do shta ka 3 mui. 3 mui. Prej filimit, bësëm sezonit veror, nuk e di, kjo është objekt në mbrojtjen, monument në mbrojtjen e kulturës edhe tash kanë fillu këtu ka qenë shohu për para figurat e mëdha, e masane ai shfrytëzuesi më parshëm i kësaj hapsine, ka shtru pllaka keramike si po shihet, mandej këta dojnë me prunë gjendjen si ka qenë. Do me thanë punimet kanë fillu edhe janë ndërprerë? Po, tash, unë nuk kom kështu qasje as djeni, po, sa po ndim këtu, në shdash me marrë leje, masi është objekt në mbrojtjen e Ministrisë Kulturës, me marrë leje paraprake prej Ministrisë Kulturës. Edhe mandej, e kam fillu me e prish. A mu te përshmarë për shambull edhe pësë është ndërë prej punimit që tobile është dasht më u hekë? E nuk di tash këtu. Ministria të i thot që ndalon punimet që është një ashtu Ministria Kulturës, Inspektorati Ministrisë Kulturës, po ndoshta është dhe faj i Ministrisë, është dasht me leju spaku, me pastru, ma nej me masa nej me vazhdu procedurat, a donë me renovu, a që ka donë me bo, a po më kupton? Po. Spaku është dasht mu pastru. Po për ne si afar, unë jam afaristu me lokal, një për përfaqësuesve shoqatës tonë të afarezëve, është se kjo nuk është dashur me fillu tash në sezon të verës. Vitin e kaluar sa do ka qenë një farë tepi i gjerë, për të lodra fëmijëve, një farë kamuflazhe. E mirë, ka pas njerëz, për herë të parë është qelë kjo mas lufte, po është, kjo punë është dashur më bo, po është dashur më bo dikon në tetor, mas po ma vonë, se ne për shembull, shumë kesë në ndikon kjo në kësi, në afarizmin tonë, punën tonë. Na hasëm edhe me një arkivol që aty kërkuni shkallë dhe që shka orë që ajderi. A arkivoli bashkë në gjyrën e bukurë, kishë në njësë kom pasha si arkivoli. Që shka orë që ajë arkivoli? Jo, janë poshien këto, janë këto rekvizitet e i shojnë punëtorët e teatri, të artistat e teatri, unë ka baj që apo di për nëjë performansë të june, që adi une. Pak shqesu, se përshka këtë ne edhe kalojnë fmi, kalojnë... Po që shio, bërë le, por zotin, ta më puna, po
nuk di. Qëse merë leje për me ushtru, nuk do me thonë merë leje për me bo qka dush, a me kru qka dush. Do fotografu edhe që të ndërshkolla, ti që e ka lënë. Po edhe përsa tha për dëmë një urbet. E që ta të teatrit janë të inqizu, të mbaj prova. Katarë kanë lënë, no? Kush, kone kanë lënë? Në Arkivoll. Ha? Arkivoll e. Po të ndërshkolla, kanë që që të shtu. Tu është Arkivoll e. Që të ndërshkolla. Asë dhe në këtë në, ma të me pojtë, asë Ajo ka ne qëtu 3-4 ditë, masa ne e kemi gjunga atje se më shtë njerëzit që i kalëshin shumë. Te për të marë. Me. Pra pa kamerave na fuli edhe një afaris tjetër që punon këto. Ai nuk pa dëshirë me u prononcu para kamerës, për tha që Arkivoli në fjallë ka qëndru 3-4 ditë në vendin në fjallë. E si pas ti, mandej e kanë marë Arkivolin dhe e kanë shti me shkallëve për shkak që qytetarët që kanë kalu këtu janë shqetsu. Me thonë drejtën u shqetsova edhe unë kogja shumë. Edhe kryetarët lutë në ndërmerë diçka sepse është merë me këto hapësira publike që ka është të u bo në Prishtinë.